Ndeshja më shumë e rëndësishme, siç e tha dhe ju, ndoshta më e rëndësishme për Polonin se sa për ne, po kaloi, do të thënë, arriti ky moment mbas shumë viteve. Shqipëria ka një shans shumë të madh që sot po të fitoj të ketë shpresa për të bërë këtë European që mezi po e presi. Si duhet jetë qasja e skuadrës sonë në krahasim me ndeshjen me Çekin që është shumë pranë? Normalisht brenda në shtëpi diçka duhet të ndryshoj. Ishte ofensive, skuadra ofensive, nuk e di, do ndryshoj diçka në trajneri, mund të ndryshoj, mund të los Uzuni për mendimin tim, mund të jetë një zgjedhje kjo Uzunit dhe gjërat e tjera nuk do ndryshojnë. Për sa i përket stadiumit, tifozat dhe sjellja në fushë e lojtarëve dhe ai organizimi që treguan ndeshjet e fundit, duhet të jemi çik më pak të kujdesën në mbrojtje, se dim që na krau tjetër kemi një nga shumë më të më në botë.